Me rastin e përkujtimit të 63 vjetorit të pushkatimit të lumit të Dom Ded Malaj, është organizuar promovimi tre librave të familjes së Dajçit, bëhet fjalë për librat Tre Martirët e Dajçit, Lëvdojeni Zotin dhe Patris Korde, mbi Shën Josefin. Kontaktin e parë me librin e kemi me kopertinën, e cila e konceptuar thjesht me parashitjen e pesë kishave të familjes Dajç, Pentar, Shirsh, Samrish, Suka, dhe me titullin Lëvdrojeni Zotin në qendër. Fletçar si ftesë për popullin e besimtarit që në këtë institucionet të shenjta, tembujt e fjales së Zotit, të largësohet kënga e lavdit për krijuesin. Repertori që përmban këtë libër zgjedhur nga një numër shumë i madh krijimesh dhe është sistemuar me kujdes e me kriter në një proces jo të lehtë pune. Këta tre martirë që përmenem sot, sikurse edhe tjerët ato 35 tjerë që mesin, edhe tjerë që nuk janë të shpallun, si prifta, si motra e si laik të ndryshem, kanë kalune për veshtirësit mërshme për me dëshmu fene tyne, fene Jezu Krishti. E disa për e këtune veshtirësive na i tregoj edhe Dom Gjovani në mirë shumë konkrete të dokumentume, dokumenta, që e kanë dokumentu procese gjyqësore. Shën Josefi ka kalune për një veshtirësit të mërshme, po ju tham disa të dhana biblike mbi Shën Josefin. Emni ti përmenet në ngjill 14 herë. 2 herë tek ngjilli i Gjonit, 7 herë tek ngjilli i Mateut, 5 herë tek ngjilli i Lukës. Josefi kujtohet, por paja përmendur emrin edhe në dy raste tjerë. Te Mateu 13:54 dhe tek Luka 2:43. Kur njerëzit thonë po a nuk ja njohim prindën, a nuk është ky djali i zdrukthtarit? Atëherë dim se është fjala për Josefin, edhe pse nuk i përmenet emri. Rasti që përjetojmë sot, ai promovimi të tre librave të familjes së Dajçit, është fryti një pune 4 vjeçare që nxjerr në pa dëshirën për të jetuar liturgjinë, për të trashëguar vlerat e këtij vendi, por edhe duke majtë gjallë kujtesën e atyre burrave që me trimnit pashoq i qëndrun besnik idealit të tyre fetar dhe komtar, pra binomit për fe e adhe. Libra që po i promovojmë sot, shtrihen në rafshin fetar, kulturor dhe historik. Do t'i shohim një nga një, të zbërthym me mjeshtri nga relatoret e ndërum, të cilët do t'i japin dritë dhe zanë një historie të lavdishme të dëshmume me gjak dhe besnikrit palkundshme. Librat e promovuar shtrihen në rafshin fetar, kulturor dhe atë historik,